E, e, mashallah. Si të dalin ky vaj ekstra, ekstra, super cilësor. Ulliri jem i preferum. Mashallah, te bahçja ime. Po, mashallah. I ka falë Zoti, mashallah. Nga unë, Zoti rujt, respekt për ju gjithë. Ju përshnes nga unë Kujtimi, Zoti ju rujt gjithëve. Në radhë parë, falenderoj Zotin që më mundësoi me punu deri tani pastërt e mirë, sakt, me vaj ekstra si del nga ulliri. Pastaj falenderoj ju gjithë klientëve që keni besim tonë. Kjo është porosia për Bruksel dhe Londër. Sot pasdite kështu do do nga gotë. Janë i të janë me emra kush do i marrin, por kryeson kryeson çunat e Londrës. Sasia është më e madhe. Të janë për Londër, të janë për Bruksel. Kurse për Zvicër ditë mrapa, mra, të dielën. Ta shohim edhe çfarë vajt do marrin klientat. Mashallah. Një kjo është Kujtimi. Zoti rujt gjithëve. Ta shohim çka kam sjell. Bismillah. Mashallah. Mashallah. Kujtimi nuk di ngjyrë tjetër, nuk njeh ngjyrë tjetër. Jam fiksu me këtë ngjyrë. Kush don te Kujtimi, Zoti rujt, kalofshi mirë. Kujtimi nuk jep gjëra fallco, veç shumë original, ekstra. Si të këtu nga burimi i kthjellt, ashtu edhe në brezat tuja. Si familja ime, ashtu gjithë ju. Zoti ju rujt.